Në katin e 4 të këtij pallati 8-4 në lagje Napoleonia në Fier, fshihej i shumë kërkuari Nureddin Dumani. Ai qëndronte aty prej 2 javësh. Banesa vijon të ruhet nga 2 punonjës policie. Kjo pasi agjentët po mbledhin prova të tjera që mund të çojnë në zbardhje të ngjarjeve të tjera kriminale. Një ditë pas arrestimit fshi një trofej në momentet e operacionit të policisë. Ata thonë se u përfshin nga paniku pasi nuk po kuptonin se çfarë po ndodhte. Të merë, të merë, me sendet forta për binin dyrve, po që temë të ty, edhe të kom shekteve atjet e ku ka ndodhë njaja. Ti gje, se nuk interesoha, nuk dola, nuk jo, nuk se di. Vetëm zhurëm, vetëm zhurëm, vetëm zhurëm, që binë me mjetet forta derës. Bërëm pash policin një rete përqark, me dronë, me snajper, me rete përqark dhe këte imbra pa shkollës, zhurma, të thirurat e policis, policia, policia. Goditje të dyerve, po nuk dinim se ku vinte ky sinjal. Kishim frikë të dilnim. Ngelëm brenda. Fqinjët tregojnë se Dumani bashkëtonte me një vajzë nga Kosova, por nuk dilnin shpesh nga banesa.